hap, e kapërcen. Rrugëtimi im mbaron këtu. Jo, po mbaroj realisht, mbaroj. Të dielën ju përshëndes. O zoti i madh, filloi. Të dielën ju përshëndes. Prap? Para finales është. Prap filloj nga këto? Ju përshëndes, du me do e mos. Nuk është mirë, nuk është mirë, Sara. Ka ikur nga mendorja. Je mirë zemër? E ka nga dasma, është lodhur. Nga dashnia modhe. Është lodhur në dasëm. Ka ikur nga mendorja. Kush zmu? Sapo numëroj lekët që fituam në dasëm. Po. Tha unë do iki tani, mbaroj. Bëri dhe listën kush i erdhi, kush s'i erdhi. Dhe mbylli. Gjithsesi të dielën përshëndetem. Unë po ju them, të dielën përshëndetem. Po ti pritet dhe ti dielën time. Ja, përshëndetem. Ai nuk e ka përcaktuar cilën të diel. Po prap. Mbajeni mend atë që po ju them, të dielën do përshëndetemi. O zoti im, ç'na lodh kokën. Shikon që doli fjala jote që është i infiltruar. E kam thënë që fillim. E kam thënë që fillim. E mëse, e vetja që të gjeti në fillim fare, unë isha. Si që Jo, pashë edhe paketën e cigares që fute fshehurazi te qesja. Dhe si që shoh të gjitha gjërat e tjera. Jo, nuk ishte fshehurazi, ishte atje te tep, ishte një paket tepër. Po, dhe ti the? Dhe unë thash janë vetëm këto të 10-ta, Po. dhe këto dy stega. Edhe ajo ngeci si rastësisht aty te qesja tani. Të shumë njeri ti. Të ri unë në duart e tua, mos! Edhe, mos! Kështu që Mos të kam edhe. kursyer shumë herë. O, po, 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 po. Tu, tu. Se dhe një herë që mund të fitoja unë dhe votën dikujt tjetër. Isha të vra me një qa nominimi pas ka... Ke ajo të mi. Tek detajet tregohet Po më rëndësia. futëm xhep nga 250 euro të gjithë, gjëno. Mund të kisha më shumë. E, po tani, 3000, do të 3000, e? E. Më mirë gjithë nga 250. Nuk e di Sara, ti ja ke lënë porosi... Jo, po i mban aga i shënim mban gjithë. Dikush ti mban O, shënim, po dikush ti ke mendojnë që Darti nuk i ka numëruar këtë gjë. shtëpia Ai ka bërë Excel tani. Ka me të kuqe të rëndësishmet, me të verdhë, ato që janë medium, i ka ndarë me kategori. Jo them... Edhe prime-et, besoj se ai i ka Edhe është shumë ndarë. e thjeshtë se ti hyn ke faqja. Po, te fajli edhe. Vita, si është faqja e Instagramit? E imja? Sara Pikaraj. E jotja, po. Ferma dhit. Po, e jotja Romir si është? Është seriozisht e ke. Në Instagram, jo në TikTok. Ah, me emrin tim, Romir Zalla. Pa viza, pa pika, pa gjëra. Kam në një official, po atë e mban dikush. Ma mban dikush. Ka ajo që përgjigjesh ti dua di unë. Unë përgjigjem te të dyja. Pa A, te të dyja. Ti vetëm më shkruaj. Unë u përgjigjem dhe në Twitter, edhe në YouTube, everywhere. Everywhere. Nuk ka Se më vi notification. Nuk është më Twitter, është X. Në X, në Ah, X okay. Makari. Në Mirë. X Makari. Magari. Kështu që... Që unë që kam fituar se atë basketbolin... Ai ka bërë edhe, jam e sigurt që ka bërë edhe puntatat, edhe ka shënuar komentet e veta për puntatat, pra, e kuqe ça nuk duhet thoja, jeshile, jo, është- ku e jo, kam jo, rregull. Është ideja këtu, Sarë, që ai shumë sa ke fituar, mos e ke plotësu çmimin dhe për kot. Dhuratën e fituar ai ditëlindjes e more, Jo, ku e mora Op. dhuratën e ditëlindjes? op, kur sa dhash atë tremishin aty dhe me atë e kishe Po, plotësu. po. komplet. Kishe po, kryer, po. kishe plotësu. I pse unë s'e kam festuar kur ditëlindje? Dëgjo, sfidën e tjetër me lek ne do luajmë për ty. Vërtet? Po, Po, nëse është 10.000 euro, po. unë jam Po i gati. ke Ma ble- gjeni i 10.000 ke euro. mbledh, pra, i Po ke si kam mbledh. Ama mbledh. më e larta, Unë gjithmonë përfundoj që fitoj këto sfida që thot ke një surprizë dhe nuk e merr kurrë surprizën. Gjithmonë. s'ka 10.000 euro, më e larta ishte 7 10 ajo pra. 7 e Mbrapa. Naga Solari. 10.000 është mbrapa. Ah, Ah, tash, ti don, atë. don dhe, e don dhe atë, e don dhe këtë, edhe akullore dhe çokoladë. Po, i dua të dyja. Shiko, shiko. Tani. Pse s'do t'i bëjmë ne një palë pushime të gjithë bashkë? Patjetër, patjetër. Jo, jo, kot bëj shaka unë se edhe S'do vini ju në jug të gjithë? Ke shtëpi aty? S'e kam unë shpi, të kisha unë shpi. S'do ishim këtu bashkë. Ja, marrim një, në qoftë se Marina Do ta rregullojmë, do të rregullojmë. Na jep një vila, një gjë, të shkojmë. Po çfarë rasti do më? Po si të gjithë bashkë, prap kështu si që jemi? Jo, si që jemi, ato që ah, duam pra, te grupi WhatsAppit. Se të dëgjoj këngë dhe po çmendurira prap dhe për pushime. Për kot për qef pra që mbaroi kjo gjë me sukses. Edhe më fusin fund detit ose. Pse s'mendon që është marrim edhe agalleshat. Dhe në mëngjes do zgjohen dhe do na thonë Romiri tek Agai. Agalleshat po Shyqyr që po ikin. Do t'i marrim dhe agalleshat, do t'i marrim edhe nja 3-4 njerëz të tjerë. E kuptoj. Dëgjo, po gjithë me Ermion, me... Jo, gjithë pra thash grupi i Whatsappit. Grupi i Whatsappit. Pastaj, Ermiona është në California. California. Në LA. Massachusetts. Massachusetts. E pret ajo, e pret biletën, vetëm vit lu të lërasi edhe një. Jo, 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 tani... E po tani mund ta eliminojmë vetë. Çështja është këtu brenda që s'e eliminon njeri dot po, vetë. Ta eliminojmë për fare. Nga loja. Sa mos e shikosh. Ha, kush është grupi? Që unë jam i shpifur. Atë grupi është. Ja ta vendosim tani. Se mund edhe mos Se në fund fundit, unë do ju them se unë i organizoj këto gjëra. Mund mos shkojnë mirë mu, persona që janë te grupi. Gjesin, e kemi në grup? Si? Gjesin. Absolutisht. Po. është Gjesi Brand. Gjesi. Akilin e kemi në grup? Jo, s'e kemi. S'e kemi? Jo, s'e kemi. Jo, unë atë në grup timin. Nuk e kemi për të mirën e atij, nuk e kemi në grup. Okej, s'e kemi. Po, Apo jo, s'e kemi. Tenin e kemi? Nuk e di, po pres më dali emri. Jo, Akilin, them, nuk e kemi. Po ku e di unë? Jo, po pres, unë s'jam unë një. Tenin e kemi? Po, si s'e kemi Tenin, super çun. Okej. Ferin? Edhe Ferin nëse është. Le ta marrim. Disponibël? Disponibël e marrim. Se na bën muzikë. Na bën muzikë. Feri një, po. Po, po. Se aty prit t'i numërojmë tani. Tash. Kubën e kemi. Do që kanë. Oh, Kuba po. Do na bëj pak po, do vijë Kuba. Jonida? Me patjetër. Po. Si mendon ti? Po, po Jonida do flej me mua, kur nuk do flej unë me Dartin. Se do na vika dhe Darti me vete? Po, si, si mendon ti ai është pjesë e fermës? Do marrim dhe Dartin. Po mi, po marrim merr dhe ti, po marr dhe unë. Po pra, po kjo është ideja që t'jemi... A, gjithë kështu, të gjithë. Po pra, po, të jetë bukur. Me Ferin, me të gjithë aty. Po. Sa bukur. Po si ja, se s'të dali llogaria, do të shkoj shtrenjtë. Do të shkoj shtrenjtë. As mos më dali Më beso, më beso që po kam një... Kam një... 30 jemi ne. Më dëgjo mor djalë. 30 jemi ne, herë 2 i thonë 60 vetë. Jo, jo, s'do i marrim 30. Duhet me marrë Tani, t'jua shpjegoj. Jo Unë, unë në jug, një shoqja ime shumë e ngushtë, ka një ndër, jo, ka një ndër vendet më të mira në jug. Ka një? Ndër vendet më të mira në jug. Po. Gjithë hotelin të ti? Po jo, pra se ajo ka gjigande, më të madhin aty. Okej. E ka një shoqja ime. Okej. Dhe unë jam e sigurt që ajo do të donte që ne të shkonim atje për kokërr qefit. Po. Kështu që ma lini mua këtë shqetësim, po ju shqetësoni për gratë tuaja. Po. Okej? Qershori fjala, se në korrik po, do jetë full ajo, s'ta e ka ngene. Po qershori, qershori, ose fundi qershorit maksimumi. Fundi qershori. Prit vazhdo listën pra. Ku jemi? Jemi tek Kuba, po. Po sa ditore është kjo gjë? Sa ditore? Pa një ditë, o burrë, një ditë, dy ditë. Një ditë zbres unë dhe një për i ditë. Dy ditë, dy ditë. Një fundjavë, pra, pse do t'i duroj më shumë unë juve? Boll ju kam duruar këtu. Tani, vazhdojmë, ulu, ulu, se po flasim për gjëra të rëndësishme. Pse jam dhe unë aq i rëndësishëm? Po, ulu. Vazhdo, Kuba? Kuba. Thamë po. Donën? Po, po, dhe Donën. Akoma s'i keni gjetur këto? Jo, jo, po flasim për gjë tjetër. Për nominimin. Ulu! Jemi të bërë Listën e një fundjave që do bëjmë në jug. Të Sarës për një fundjavë në jug. Ku na ftoni ne, jo? Te një super vend. Që e ke ti? Jo, s'e kam unë. Ka një shoqja ime. Ka një shoqja vetë. Sara nuk e ka marrë llafin akoma, po është të E ka Po kry. unë e di. Ha? A shoqja vetë të marrë dhe të thoj tash. Të ke numëru Po ti ajo. çdo gjë ha. Boll. Çfarë do bëjmë ne atje? Do kënaqemi Ja pra, sapo ta shpjegova. Veç aty do mirë sa spesa, unë po hap ca gropa, nuk. Po ajo ka dhe një super livadh Nga aty. 30 veta që jemi total, një 10 Sara nuk i do. E mbetemi 20. 20 herë. Jo, jo, nga 30 veta që jemi, unë nja 15 do marrë. Okej, herë 2, se do vi me burra me gra, 30 veta. Se janë gjithë me burra me gra, mor Pra, burrë? shoqja Sarës bëu gati Ka parking, 30 veta. ka parking Ka, kjo ka, shumë? Do të flim ke parkingu. Një ndër rezortet më të mira në A, Shqipëri. që ka rezort. Jo rezort, do të thënë Po hotel. hotel, po, i madh. Ne do flem për jashtë në çadra, 40 veta. Hajde tani, vazhdon Se del listën. për ne. S'ka rëndësi më e theti, 50 veta duam. 15 veta do bëhemi. 15 veta, do bëjmë ata ne? që kanë 15 gra, veta me... A, pak Do gra, marrin po dhe me gra. gratë. A, me gra. po, ose burrat. Pra, 50 Unë veta s'kam, vi dhe vetëm me gratë. Qa janë me burra nuk do vinë. Vetëm unë do jem me burrë. Që ta bëhet i tuf me, domethënë, plus tyre grave, çto edhe gratona. Dhe gratona. Po na i sillni burrat pak të. Ja, pra do ta Bëjmë një sjell. dorë domino. Po i mjafton Darti, nuk ka Po të nevojë këto për shoqet njëri tona tjetër. të i sillin burrat, se ne për ato jemi keq për burrat. Po, Aty e kena ne. po, absolutisht. Pa, Po, balancohen. Burrat kush ka burrë, se kush Po nuk pra ka. kush ka thashur? Burrë me zorë. Po t'jetë, t'jetë burrë me të kemi me këndin letra. tavëll. Jo kështu tani. I dorë tavën, i dorë domino. Po mirë, më gjithë kjo që merr në këmbim ti tash. Kot më për qef, më Satisfaksion. Jo për qef ti, po kush e di çka ke menu, po na thuj. Të përgatit na, Për bëri qef, po, kuic për kjo më tret natës na vezilën, çohuni thotë tash se kena i kuic edhe e shfaqim në Japoni. Organizoni Aty ku fan marr club. krem. E, a e keni vënë re që është njësoj si ai sfida e qyriu? Jemi prapë njësoj. Si Naga Solari. Tash i ç'a deshe për me ti? Që te unë. Vish pra me gruan tate aty. Do ta konfirmosh. Po, kur ta bëni, Po, po, 7-8 veta do jetë sukses i madh. 7-8 Ore, veta. unë jap iden, Ti pastaj bën tate, kush ne do, do bëjmë tonën. Dëgjoj, Romir, Merr unë po makinën, bëj vjen. grup tjetër Shi. Do i shihni ke hotelin edhe gjitur. shihemi ke hotelin gjitur. A je i sigurt? Jam shumë i sigurt. Kam dhe unë venet e mia. Po vim ne do aty. Ja, ja. Kemi kështu ekskluziva këtë. Ekskluzive, ë, nuk jam ndaj ekskluzivitetit. Je. Pa fus me shishe. Pak se më hoqe mundësin për të fituar 1000 euro. Ka krejt me mia. Sherë jo që ma kujto dhe mua. Atë te tabela, te tabela, gatimi, gatimi, gatimi i Olës. Po? Po? A ishte gatimi?